Mirëmëngjes, mirë se vini në Vila 24. Uroj të keni një ditë të mrekullueshme gjatë kohës së siglës. Në këtë kuzhinë është një brunë që kërcen gjatë gjithë kohës, edhe Ida që kontrollon të gjithë përbërësit ku janë, a janë në rregull. Të nisim me një herë, të nisim shpejt e shpejt, të kemi të gjitha në planin ton të punës. Po si je? Unë mirë, nuk duket? Mua më ka ardhur pranvera. Edhe ty. Me mund të shkurtra të dyja. Po ka ardhur pranvera edhe si gjendje, si energji, uroj shumë që edhe ju të jeni duke përjetuar ditë të bukura, momente të bukura. Sigurisht që situatat janë të paevitueshme dhe problemet që shoqërojnë jetën e gjithë secilit prej nesh, por e rëndësishme është që të kemi edhe momente të bukura, të kemi edhe çaste të gëzuara, të kemi edhe përjetime të mira. Sigurisht me të dashurit tan, me anëtarët tan të familjes, me miqt, me shokët, me kolegët, me koleget. Për bukurinë. Si ditë feste. Po, uroj të keni kaluar një festë mrekullueshme të gjithë besimtarët Bektashi, edhe pse festa vjen edhe sot. Ka nisur që partia, edhe sot për të përmbushur të gjithë ato ritualet që festa kërkon, duke qenë se është konsiderohet si viti i ri, e për këtë arsye bëhen edhe ato vizitat, ndoshta sot besimtarët Bektashin janë duke bërë vizitat tek njëri tjetri, ose mund t'i kenë bërë ditën e hënë, duke patur parasysh që këtë herë edhe dita e hënë ishte pushim. Ishte pushim, po, edhe dita e hënë. Edhe sot rikthim në shkollë. Po, rikthim në të zakonshme, rikthim në të përditshme, në rutinë. Po, ndërsa ne kemi qenë në punë. Po. Atëherë, sot Bruna do të përgatis 3 receta si qepe dhe utrëmbe, por një receta shumë të thjeshta. Por, reagimi im, 3 receta, do të kemi kohën e mjaftueshme, pse 3 receta sot? Atëherë, prezantoj se cilën prej tyre ide? Për t'i treguar të treja dhe për t'i përgatitur të treja. Do të bëjmë një salat me sardele të konservuara, të cilat tu kam sardelet, ambrosia, që gjeni në dyqanet e Ranzit, të cilat janë plot me vitamin omega 3. Dhe janë në vaj vegetal, ne do t'ja eqim vajnë, dhe unë kam ardhe dorezat për t'i hapur këto sardelet edhe për t'i bërë, për t'i thërmuar. Dhe aty do të shtojmë, do të përgatisim një salsë, tek e cila do të shtoj majonezën, do të shtoj lëng limoni dhe lëkurën e një limoni do të ashtoj këtu, dhe do të shtoj edhe tahini. Tahini është salca e susami, do me të në susami nëse e marim edhe e grim, bëjë tahini. Po, mund të apërgatis një edhe vetë në shtëpia, ku janë farat e susami, që gjithashtu lektësisht i gjeni edhe në dyqanet në Ranzit, por nga në tjetër... është pak që të përgatit e vetë në shtëpi, duhet që të kemi një mikse shumë të mirë, që a i të problem për të përgatitur se nuk është mikser i dur dhe është një gjë që tek në Ranzi gjejmë dy lloje tahini, është ky është një brend shumë i mirë grek që ka produktet që të gjitha janë të kontrolluara, janë cilësore dhe e kemi këtu edhe me çokoladë. Dhe e ka marrë me çokoladë sepse do të përgatis biskota me tahini, me mjalt, me sheqer kaf, me lajthi, do t'i kalojnë në susam pastaj dhe do t'i bëj me tahinin i cili është me çokoladë për t'i dhënë atë shijen e çokoladës, me kakao më saktë, me çokoladë me kakao, dhe ka një shije fantastike dhe për t'u konsumuar me bukë. Janë shumë besimtar ortodoks që mund të në ndjekin e, të cilët këto ditë ka nisur edhe kreshmën. Kështu që kjo recet është një recet alternative, për, më thënë është një recet shumë e mirë për biskotat, dhe kryesisht tahinin e ka në pjesë të përgatitjeve të tyre të gjatë kohës që ata agjerojnë. Sepse bën pjesë të ato ushqime të mira, po edhe të shëndetshme, që t'japin shumë energji. Atëherë, kjo është receta e dytë, po këtu çfarë kemi? Atje do të përgatisim humus. Fantastike. Besoj që të pëlqen shumë. Më pëlqen shumë. Dhe humusi në përgatitjen e vetë, që ka qishra të cilat ne kemi zjerë paraprakisht, humusi ka edhe... Domethënë tek humusi do të shtojmë gjithashtu edhe tahini. Domethënë nuk ka humus që bëhet pa tahini, që të gjithë llojet e humusave, domethënë gjitha recetat më saktë, tash llojet, të gjitha recetat përmbajnë edhe tahini brenda. Duke eksperimentuar mund të realizohet edhe pa të, po nuk ka të njëjtën shije. Nuk ka të njëjtën shije. Jo se nuk realizohet pa tahini, realizohet edhe pa tahini, por nuk ka të njëjtën shije. Nëse e provoni
të gatuar me tahini, jam e bindur se ajo do të jetë receta që do të ndiqni edhe në vazhdim në shtëpitë tuaja. Këto janë të treja receta që janë shumë të thjeshta, po. Ida do t'i realizojë për ju. Për bërësi dhe ta kuptoni që këto mund të përgatiten aq kollaj sa nuk e imagjinoni dot. Atëherë kam shtuar një përbërës tjetër tek receta e cila ka sardelet. Përbërësi tjetër që kam shtuar është është speci kuq. Kam shtuar edhe gjysmë speci të kuq sepse i shkon shumë dhe ka një shije shumë të mirë. I vura dorezat sepse do punoj pak me duar sardelet edhe mos të bëhem shumë pis. Kupton veti, Bruna. Jo, unë të kuptoj, në këtë mënyrë e tregojmë, e shpjegojmë edhe për zonjat që na shohin. Ka disa procedura të cilat edhe për arsyen që ne jemi në një studio televizive, duhen realizuar domosdo, por edhe Ida duhet kujdeset pak për estetikën, për të qenë sa më etike ajo çka ne realizojmë edhe për ju. Në shtëpi tuaja ju e dini fare mirë që sigurisht mund ta bëni pa i vendosur dorezat. Çfarë po bën tani si po e hap? Po e hap, por po të shikoni brenda kocka që ka është shumë e hollë dhe nuk duket pothuajse fare. Kështu që ne mund t'ia shtojmë dhe kockën, e cila gjithashtu ka shumë vlera. Po. Dhe ja shtojmë, thjesht ne do t'i thermojmë. Ka kalcium, në mos jam e gabuar? Po. Kalciumin e ka. Atëre, ti do të bëhet një do të bëhet si ti paste. Dhe kam xhir këtu pjatinat, pitet për pjatina më sakt, sepse kam marrë dhe sallatën jeshile dhe ne mund ta konsumojmë shumë mirë këtë lloj sallate me këto pitet fantastike që gjeni në dyqanet në Ranzi dhe i keni edhe me farakia që janë më të veçanta, mund t'i tregojmë pak Bruna aty. Po patjetër. Edhe të dytën po, që është me farakia, chia, kuaj si të duash. Dhe janë shumë të shijshme. Janë një brand shumë i mirë, kjo është pak më e madhe, Hala dhe ja hoqa. Si që e brendi? Brendi është Pocoloco, po. Janë shumë të mira dhe... Në qofë se doni të realizoni receta pak të të shmëndura në shtëpin të huaj. Dhe, Bruna, do e të thosha që... Ja, ku janë të pitet fantastike. E dini që tek dyqanin e Ranzi keni brandet më cilësore botërore. Për të gjitha produktet. Aq shumë produkte sa ka i përgjigjet kërkesave dhe shijeve të gjithë secilit. Dhe ju e dini, me një ndalesë në dyqanet në Ranzi mund të gjeni gjithçka që dëshironi dhe lehtësisht mund të realizoni edhe recetat që Ida i përgatit në shtëpinë tonë. Tani unë doja të më hapje pak tahinin aty. Po patjetër, nëse do të mundem se unë vështirë kam kryesisht të hap edhe një shishe ujë. Po, një kotë para kohë, edhe u bërë edhe me vaj. Ska gjë. Ikë tani t'i lajduar. Do të shtoj këtu. Po, Ida, të kam thënë dhe herë të tjera, pse nuk i hapë po, prish nga qesja, nga paketimi për para emisionit. Kjo është edhe salca. Salca, salata, më sakt, dhe salcën do t'a përgatisim tani. Me njëherë, po eqë doreza, 2 kuti konservë sardelesh, 1 karote e grirë në rende, 1 dek selino, gjysmë qepe kuqe, 1 tuf majdanoz, do të shtëm 1 lukë kaperi, dhe do të përgati salcën me 1 lukë mustard, 1 lukë majonez, 1 lukë tahini, limonin, lëkurën dhe lëngun e limonit, kryp edhe piper. Dhe me njëherë, këtu kam majonezën, këtu kam mustardën, jo, që ta shikni çfarë është duke bërë tani. Tani po hap ambalazhin e mustardës. Dhe. I ka marrë pra i mora dje produktet dhe ti... Do të tregoj që janë të reja, janë produkte që i ka marrë dje, ka bërë furnizimin për shtëpin. Kam bërë furnizimin për shtëpin, për vilën. Për vilën, pikërisht. Fantastike. Tjetër, çfarë ke për të thënë? Unë, shiko, ditë për ditë më thonë që... Çdo ditë? Mamin të ndjek, mamin ti me ke fanse. Moj të shifte mamin dhe nuk e dinte që ishim shoqe. I falenderoj që gjitha zonjat, që gjitha anvisat që më ndjekin për ditë. I falenderoj nga zemra. Vërtet, i falenderojmë, i përshëndesim dhe urojmë që të përmbushim pritshmëritë e tyre përsa i përket propozimeve që ne sjellim, për të pasuruar vaktet tuaja, për të dhënë një mënyrë ndryshe të të gatuarit të recetave, dhe në këtë mënyrë më tepër shije edhe një shëndet më i mirë
Patjetër, në qoftë se ushqehesh në mënyrë të larmishme, me shumë produkte, me receta të cilën në mënyra të origjinale, patjetër që merr të gjitha vlerat ushqyese për të cilat ne kemi nevojë. Dhe të marr pak edhe këtë këtu, të limonit, dhe të gri limonin. Është halka e fundit e salcës dhe është shumë, shumë e kollajt. Do të shtoj dhe kaperit, ose më sakt t'i kaloj këshu. Do të duen pak. Mund t'i vendosni, po, pak kokra, mund dy lugë gjelle. Mund t'i vendosni dhe në ujë për të hequr kripën, por mund t'i përdoni edhe kështu si që janë. Ida, duke patur parasysh që kaperi është një ndër ata përbërës që nuk konsumohet në masë, dhe me thëmë pak kokra përdoren. Sa gjatë mund t'a mbaj në frigorifer, zonja? Ti sa gjatë e mbaj? Ajo, shiko, unë nga që e përdor shumë shpesh, edhe shtoj në për salata, e përdor më pëlqen në makarona. Po, e konsumon shpejt. Po, e konsumoj shpejt. Por në paketime shënon në mos gaboj, përsa ko duhet të mbajt në frigorifer dhe të ruhet në frigorifer pas hapjes. Kështu që mund të ruhet, është në uthull dhe është si puna e turshive. Po, po, që janë të konservuara në këtë mënyrë. Atyre, të përbërësit e tjerë shtove dhe lëkurën e limonit, që të mos bëhet e hidhur, ju duhet keni kujdes kur grini në rende lëkurën të mos takoj me pjesën e bardhë, sepse ajo e bardha e bën të hidhur. Në qoftë se doni vetëm aromën e freskët, keni kujdes që të merrni vetëm lëkurën e verdhë të limonit. Ida shtoi tek salca në të cilën ka majonezë edhe mustard, gjithashtu një lugë. Çfarë shtove këtu, Ida? Këtu shtova një lugë tahini, një lugë majonezë, një lugë mustard, edhe limonin. Pak vaj ulliri, lëngun e limonit, lëkurën e kam shtuar aty. Do të shtoj edhe piperin këtu, piper të zi, të freskët, të sapo bluar, dhe do të shtoj edhe kryp dhe do të përgatisim një salc, të me thënë do të dalim më sakt, një salc fantastike. Fantastike, do tjetë salca, pas i ta realizojmë, do të ashtojmë pikërisht të këtasim e të gjithë përbërësit dhe tjerë që kombinuam, dhe do t'i servirim në mënyrat të ndryshme. Do t'i servirim, do bëj gati, po, do bëj gati pite, do t'i ngrovë, sepse kam vënë e kam gati, do t'i ngrovë dhe kur të këthemi, do ju atë regoj se si. Kjo përsa i përket recetës e parë, dy recetat e tjera do t'i shohim pas janë shumë shpejt dhe shumë të kollajta për të përgatitur. Kështu që ishin për të prezantuar edhe për të zgjuar kuriozitetin tuaj. Ne këtu jemi në kuzhinën e Vilës. Shkojmë një hapësirë publicitare, Departamenti Informacionit News 24 dhe do të vijojmë për të kompletuar tre receta sot. Mirë se riktheheni sërish në Vila 24, faleminderit që vijoni të qëndroni në shoqërinë e News 24. Jemi në kuzhinë me tre receta të shpejta për të përgatitur sot. Ida si flutur nga njëri këndi studios në këndin tjetër, shpejt e shpejt, që t'i realizoj në pak minuta të treja recetat e shishme të shkëlqyra fantastike që po përgatit edhe sot. Atëherë, përgatitim salcën, si që thamë, salcën ose më sakë salatën me sardele të konservuara e cila e kishte brënda. Një gjysëm qepe të kuqe të prerë në kubik, një dy karota të grira në rende, majdanoz, ka një karotë grinë në rende, një dek selino, një gjysëm tufe majdanoz, një lukë kaperi dhe dy konserva me sardele. Më pas, përgatita salcën e cila kishte një lukë mustard, një lukë tahini që si që tam është salca e susamit, kishte lëngun e një limoni, lëkurën e limonit, kryp piper, dhe tani ka marrë salatën një shile bruna, ja të marrë edhe një tjetër dhe ta lëty këtë këtu që ta kesh në kontrol, mos ta djegësh. Vetëm të ngrohet, se janë gati për ushqime të shpejta, por edhe të shëndetshme, mund t'i zgjidhni si alternativë. Në rastin konkret, Ida ka zgjedhur pitet me faraqia. Dhe këtu, shtojmë salcën, salatën, se po i them salcën, vazhdimisht, salatën me sardele. Që do të ishte fantastike edhe në qovë se ju dëshironi të realizoni brusketa në shtëpi. Për brusketa, kjo do të ishte salata më e mirë që mund të vendosni për sipër, ose edhe si mesore. Edhe në mes të bukës. Në mes të bukës, si vendoset brusketa? Në mes të dy feta buke dhe bëni sandwich. A, si sandwich. Po, dhe në këtë form kemi realizuar një salat shumë të shëndetshme me sardelet konserv, është një... Të mos t'i hani ato sardelet gjithmonë
me atë metodën klasike. Si është metoda dhe, klasike? Metoda Ida? Klasike hape konservën edhe një moment bruna. Që nga metoda më e komplikuar për të ngrënë një ushqim të gatshëm, siç është sardelia. Ja, që të duket. Ndërkohë po e shohim grafikisht të gjithë përbërësit me të cilët përgatitëm sallatën me sardele, një alternativë e shkëlqyer si sallatë për ta vendosur në mes, për të realizuar brusketa me të, për të gjithë ata që duan të eksperimentojnë pak me shijet, jo vetëm atë brusketën klasike me djathin e bardhë, me domate dhe me erza që mund të jetë majdanozi ose borziloku dhe vaj ullirit e pak krip, i dana jep një alternativë të shkëlqyer për pite, por edhe për ta konsumuar si sanduiqe, edhe pse unë alternativën e sanduiqit do ta kisha evituar sepse sasia e bukës është shumë e madhe. Buk integrale, megjithatë është kjo që është me pjadin dhe është alternativa besoj më e mira. Kemi dhe dy receta të tjera. Po, atëherë këtu tek tasi, le ta quajmë tek gota, kam shtuar kam 2 thelpin hudhër dhe kam shtuar edhe 50 gram tahini. Do të shtoj edhe vajin e ullirit, 2 lugë gjelle, dhe 1 lugë gjelle na duhet për ta serviruar nga lartë. Tahini, salcën e susamit. Atëherë, do të shtoj edhe lëkurën e një limoni, po e bëj këtu lartë, ose po ja hedh qishrave, sepse më duhet edhe lëngu. Do të shtoj edhe lëngun e limonit. Mirë bërë që e hoqë, se unë atë e kam zakon gjithmonë. E di, edhe i paraprima ndë një incidenti të lekë që mund të ndofta në guzhinë. Që e rëzoj. Po, mund të ndofta. Edhe në kurën e limonit këtu, që mos të nashkoj asë një gjëdëm, tek qishrat. Po. Dhe marë edhe lëngun. Ja, kështu. Ndërkohë ti trazoje pak ata aty dhe do ta tregojmë se çfarë janë këtu. Cilë të trazoj këtu. Mendova se duhet të shkoj andej sepse pjadina tashmë është gati, është ngrohur, gati. Për t'i vendosur mbushjen edhe. Tashmë e kemi finalizuar është një recetë të cilën e demonstruam. E kemi vilën shumë të madhe. Edhe duhet të bëjmë shumë. Po, shumë receta. Po kjo është edhe në të njëjtën kuaj sigurisht, sepse në këtë mënyrë shihni edhe shumë receta që përgatiten këtu në shtëpi. Ja kështu. Dhe tani do të shtoj edhe qishrat brenda. Bruna mbaj ti këtë tani. Patjetër, patjetër. Tjetër çfarë duhet të bëj? Ida. Laj pak enë. Këtu kam qishrat dhe lëkurën e limonit. Do të shtoj. Ndërkohë po e shikni grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për të gatuar krem qishrash apo humusin, 250 g qishra, 500 g tahini, lëngun e një limoni, krip, kumin, një thelp hudhër, 2 lugë vaj ulliri dhe një për servirje, pra e vendosim nga sipër, sumaku dhe piperi kuq për servirje, gjithashtu 2-3 lugë ujë dhe majdanoz. Tani kemi shtuar çfarëse të gjithë përbërësit. Edhe majdanozi është për servirjen. Po. Tani kemi punë këtu. Do ta gri dhe do të bëhet ajo salsa. Mrekulli. Të cilën unë kam ndërtuar edhe ca tacos. Po. Tortilla më saktë, tash tacos, tortillat këtu, të cilat i kam prerë në tre këndësh. Edhe i kam vendosur brenda për të pjekur. Edhe ta vendosim, po, për të shoqëruar recetën e dytë, një ide edhe për ju gjithashtu, që ta realizoni në shtëpi dhe të dëshironi gjithë shkatë veçantë, një qijet veçantë, një njërë ndryshe. Për të shijuar qishrat, ja ku është humusi. Ja. Që ata të cilët e përgatisin edhe e shijojnë, gjithashtu e konsumojnë edhe në formën që ne po tregoni më herët për salatën, për brusketa për shembull do të ishte një ide e mirë. Por edhe tacos. Po. Kombinim. Perfekt. Me që i kisha, tash po i bëj, po i prek. Ndërkohë që ti realizon të gjithë masën, unë po përqendrohem pak te biskotat, të kujtojmë edhe një herë të gjithë përbërësit që nevojiten dhe të tregojmë se cilët janë përbërësit që ne kemi shtuar në tas e të tjera që do të vijojnë të bëhen bashkë. 170 g tahini, 120 g sheqer kaf, 90 ml lëng portokalli, 2 lugë mjalt, 210 g miell, 100 g lajthi, 2 lugë pluhur pjekës, lëkurën e një portokalli dhe 3-4 lugë susam. Dhe një të fundit dhe kam gati Bruna. Po. Humusin e kemi gati që do të thotë edhe recetën tjetër që ne propozuam sot për ju. E kemi gati për ta serviruar, ndërkohë Ida, me çka të vijoj këtu? Mos ndoshta duhet të shtoj miellin dal nga dal? Gati tani. Po. Këtu kemi rrahur sipas recetës 170 g tahini që un kombinova
këtë që është me kakao dhe kombinova edhe këtë tjetrin që është tahini i thjeshtë. Kam shtuar 2 lugë mjalt. Kemi mjaltin që është mjalti roz, i cili është një brend që gjendet në të gjitha format, edhe si mjalt manuka tek dyqanet në Ranci, dhe i kam shtuar këtu dhe 90 ml lëng portokalli dhe kisha portokallin e kisha edhe të kuq. Njërin të kuq, njërin normal. Po ndihet një aromë shumë e mirë atëherë. Edhe sheqerin kafe, edhe sheqer kafe, 140 g sheqer kafe. I kam bërë që të gjitha bashkë këtu dhe do të shtoj me një herë. Bruna, vetëm këtë, që të shtoj këtu, kam lajthit dhe lajthit nëse do t'i vini re, kam edhe lëkurën e portokallit e shtova këtu brënda. Tek lajthit, dhe po shtoj dhe lajthit brënda. 100 gram lajthi, do të shtoj mielin dhe do të formoj biskotat. Biskotat do t'i formoj, do t'i bëjt e rumbullakta dhe kam edhe 2 lukë plur pjekës dhe do t'i kaloj pak në susam, nga lartë në mënyrë që të marin edhe susamin. Dhe me thënë, ka që ishte dhe kjo, tani ti bëjmë bashk, të trazojmë brumin, do të dali pak i ushëm, do të alëm që të qëndroj pak, dhe do të kalojmë bi susam. Do t'i pjekim biskotat në 180 grad dhe do t'i shikoni sa të fillojnë ato që të marin ato ngjyrën nga lartë dhe t'jenë përgatitur. Të duhet më raksja? Jo, nuk më duhet. Nuk duhet më. Atere, do duhet pak kohë që masat të... Pa tjetër, Ida, po, mendoj që duhet pak kohë që masat të lidhet edhe të bëhet gati nga nga tjetër për të mbushur edhe takos që tashmë janë ngrohur edhe kanë temperaturën e duhur. Ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish për të treguar të finalizuara receta tona, por kemi edhe një mik që do të maknis me prezencën e ti dhe me artin që ai bën.